Mirëdita dhe mirë se erdhët në Mocion Ekonomie dhe në këtë premte ne do të flasim sot për fitimet e bankave. Bankat po fitojnë më shumë para nga rritja e normave të interesit. Në harkun e muajve janar deri në mars, qytetarët dhe supermarketet shqiptarë paguan më shumë për kredit e tyre, duke derdhur gati 5 miliard lek më shumë në banka se sa vitin e shkuar vetëm për interesa. Por cilat janë arsyet e këtij përfitimi historik, unë ju ftoj që ndjekim së bashku një material të përgatitur nga Departamenti i Informacionit për të rikthyer në studio. Fitimet e bankave shqiptare u rritën me më shumë se 2 herë në 3 muajt e parë të vitit krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Banka e Shqipërisë raportoi se për periudhën janar-mars, bankat shqiptare regjistruan një fitim neto prej 6.8 miliard lekësh ose rreth 61 milion euro. Për 3 muajorin e parë të vitit të kaluar, fitimi neto pas taksave dhe zërave të tjerë të jashtëzakonshëm për sektorin bankar ishte 3.28 miliard lekë. Bankat duket se po përfitojnë nga rritja e normave të interesit, teksa e kanë përcjell atë tek kredit, por jo në të njëjtën mas tek depozitat. Sipas Bankës së Shqipërisë, të ardhurat e sektorit bankar nga interesat u rritën në janar deri në mars të vitit 2023 me 4.9 miliard lekë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, duke arritur në 19 miliard lekë. Për të njëjtën periudhë, shpenzimet që bankat paguajnë për interesat e depozitave u rritën me 1 miliard lekë. Shifrat bazohen në standardet e raportimit sipas kërkesave të Bankës së Shqipërisë dhe kanë kryesisht një vlerë orientuese për tendencën e performancës së sistemit. Ky ishte edhe materiali përgatitur nga gazetarët tanë lidhje me temën tek e cila ne do të qëndrojmë gjatë ditën e sotme. Më lejoni që të prezantoj të ftuarit. Në fakt, dy të ftuarit do t'i kem përmes komunikimit të drejtë për drejtë nga Skype. Me mua është Elvin Meka, ekspert i financave. Kënaqësi zoti Meka që ju kam në këtë komunikim. Dhe po ashtu nga krahu tjetër do të jetë Eduard Gjokutaj, ekspert i financave. Mirëseerdhët zoti Gjokutaj. Besoj patët mundësi që dhe ndisht një materialin e parë që hapi edhe këtë puntat më të në ekonomi dhe sigurisht që pyetja është drejt për drejt nëse më lejoni do doja ta nisja me zotin Meka. A janë kredit i vetmi mjet financiar që po pasuron bankat? Naturisht, më parë duhet të thënë që jo vetëm Shqipëri, po në çdo vend në botë, interesat janë aspekti ose më mirë themi purimi kryesori ardhurave bankave. Natyrisht në Shqipëri kjo nuk është jashtëzakonisht e theksuar, pasi ajo që ka mbetur pa thënë është dhe aspekti tjetër që banka kanë shënuar rritje edhe në zërin e dytë ose më mirë themi në purimin e dytë të ardhurave, që kanë bënë kryesisht me pjesën e tarifave dhe komisioneve. Specifika që ka sistemi në Shqipëri në raport ose ndryshe me bankat në botë, qoftë bankat e rajonit e Europës ose dhe më tej, është që po vjet edhe një fakt i ndryshëm që të ardhurat që vijnë nga jo nga interesat, pra kryesisht nga komisionet, kanë pësuar rritje shumë të shpejtë dhe tashmë përbën mbi 35-40% të totalit të ardhurave bankave. Ka në fund mënyrë është një shifër shumë e lartë. Natyrisht kjo i përshtatet ose i vjen përshtat bankave pasi në fund mënyrë amortizojnë ose diversifikojnë burimin e të ardhurave të tyre, por gjithsesi duhet të thënë që burimi kryesor ne mund t'i rikthehemi prapë këtij aspekti për të krahasuar Shqipërinë e tjerët, por është fakt që interesa kanë pasur një rritje të fortë dhe bankat ja kanë dalë që jo vetëm gjatë vitit 2022, pra pjesës dytë vitit 2022, ku filloi rritja e shpejtë e interesave, por kryesisht gjatë tremujorit parë të vitit 2023 që kemi efekte të plota, më mirë themi, të rritjeve të normave të interesit jo vetëm Shqipëri, pra në fund vitit 2022, por kryesisht në monedhë të huaj, pasi është fakt që huaja në monedhë të huaj tashmë përbën pjesën më të madhe të portofolit kredive të bankave dhe në një farë mënyrë bankat e kanë shfrytzuar në mënyrë të plotë dhe perfekte këtë rritje duke e transferuar ndoshta me shpejtësinë dritës, pa në mënyrë të rrëfeshme, çdo rritje të interesave menjëherë tek kredite e klientëve. Ky aspekt i transmetimit të shpejt ose trofeshëm
të efekteve rritse të normave të interesit, për fakt keq nuk ka ndodhur në rastin e depozitave, të cilat ndodhë se janë rritur shpenzimet për interesa, madje në kronik u pa qartë, që edhe shpenzimet e bankave ishin rritur, por rritja e tyre ishte disa fish më e ullët se sa, po themi, rritja e fort e të ardhurave që vinë nga interesat e kredive. Për të kuptuar sa i madh është ky efekt, ose më mirë themi sa e madhe është disbalanca ose mos reflektimi në kohë i rritjes normave të interesit nga bankat në krahun e djathtë bilancit të tyre, pra në rastin tonë të depozitave, mjafton të kuptojmë që më pak se gjysma e depozitave të shqiptarve jepen hua. Pra nëse po themi, po e thjeshtojmë argumentin, bankat kanë grumbulluar 10 lek depozita, as 4 lek nuk janë dhënë hua. Pra llogarisin që huat janë më pak se janë dyja më pak se sa totali i depozitave, por janë në gjendje që të japin një efekt pesfishus më të madh, pra rritja e të ardhurave të bankave nga interesat është pesfish më e madhe se sa rritja e shpenzimeve për depozita. Pra bankat kanë ecur shumë mirë pra në performancën e tyre në parimet e biznesit tyre kanë qenë të shkëlqyera që kosto në rritjes normave të interesit dhe kosto në rritjes paras, rritjen e kostos të paras, e kanë transferuar në mënyrë të shkëlqyer tek klientit dhe konsumatori shqiptar, duke dalë me kosto shumë të ulta të rritjes e këtyre interesave përsa i përket krahut të depozitave. Po, zoti me kam fakti ju cekët edhe një loj argumentimi që do të shtjelohet pak më te, vetëm pasi të jap fjallën zoti Gjuku dhe në lidi me krasimin atës e qëfar pëndodh me bankat amerikane dhe europiane dhe atës e qëfar pëndodh me bankat në Shqipëri duke zikur po shkojnë në drejtimet kundurta. Po, me zotin Gjuku të duhet të bëja bisedën pak më konkrete. Cili është ndikimin që pati rritja enormës bazë të interesit në depozita dhe kredi? Thënë thjesht, cila ishte kostoja që patën bizneset, por sigurisht edhe qytetarët? Pa atëre në që se i referohemi raportit më të fundit të bankës së Shqipërisë, cili ka përfshirë si periudhë tre muajorën e parë, 2023 ajo cili nuk keni objekt të kësaj kronike dhe emisionit. Për gjithësi, shikojmë që ka një frenim të kreditëdhënies, si në segmentet e biznesit të çdo kategorie, por edhe për individet. Dhe kjo është një rrjedhë natyrshme për shkak të asaj që përmend më përpara nga zoti Mega me të drejtë, të rritjes së kostos së kredive që në lek kanë vajtë në 7.7% dhe për euro kanë vajtë 5% dhe kjo është një kosto e pa pranueshme për nivelin e asaj se si operon ekonomia jonë përsa i përket bizneseve dhe përsa i përket individve të cilët tashmë kanë synuar që të mos kenë më depozitime me afate shkurtë pra një vjeçare, synojnë të kenë afate gjatë dhe natyrshëm vazhdon ende tendenca e depozitave në euro më shumë se sa në lek për arsye që lidhen me atë sigurinë afat gjatë kësaj situate tranzitore që konsiderohet ky miqfim i lekut aktualisht. Kjo ka dhe një ndikim në ekonomi, pasi mungesa e kreditimit ka ullur atë pjesë të planit të investimit të biznesit, e shprehur kjo dhe në treguset e besimit të biznesit në industri, dhe nga ana tjetër edhe konsumi, cili edhe pse të dy kanë rritje, edhe biznesi në raport me atë çfarë matet mbi bazë vjetore në fakt, ato nuk shfaqin asnjë tregus optimizmi për të ardhmen, por janë thjesht nivele të pranueshme për të mbajtur gjallë aktivitetet. Natyrshëm të detyrën do të thotë që e ka bërë më së miri tregu privat, pra atë që nuk e bëjnë bankat e nivelit të dytë që në një farë mënyre duket sikur i shtyn klientët jashtë pasi kanë jo vetëm shtrentuar koston, por nga ana tjetër kanë rritur dhe standardet e pranimit të kërkesave për kredi ose më saktë kanë rritur refuzimin e kërkesave për kredi dhe oferta monetare që vjen tashmë në treg, por jo më në tregun nëpërmjet ofertës që injektimit parave nga Banka e Shqipërisë, por nëpërmjet injektimit të eurove nga tregu privat, natyrisht që biznesi ka gjetur vetveten, por kjo është një qasje që
ndihet në vijim si në ekonomi shqiptare, pra që është një qasje që bazohet e informaliteti dhe kjo jep dhe efekte të tila që edhe Banka e Shqipërisë, edhe Ministri e Financa nuk arrin asë njërë të përcaktojnë me saktësi se si eci në luatëshmërit e treguzve vetëm të inflacionit, por dhe treguzi i kursit të këmbimit dhe aji që pastaj me të drejtë për që norme interesit do bëjë ndikim, por në fakt ndikim është Banka e Shqipërisë gradual, është më shumë se sa gradual, pra nuk është një ndikim i ngjashëm me ato çfarë ndodh në vendet e tjera të Evropës. Zoti Gjukuta, edhe diçka të fundit përsa i përket këtij argumentin, kushtet kur për bizneset, sigurisht edhe për qytetarët është bërë vështirë që të marrin kredi me këto norma të larta interesi, u thatë në lek mbi 7% edhe në euro mbi 5%. Në mënyrë metaforike, ku përplasen bizneset edhe qytetarët për të marrë para dhe për të lëvizur më pas? A shton kjo rrezikun e tregutëzisë apo a shton kjo rrezikun e fajdeve? Është një pikpyetje që ndoshta ngrihet në këtë rast. Po natyrshëm që ato aty përplasen, pasi momentin që është shtënguar kjo këtë pjesa e regulatore e marrjes kredive, kjo dhe kostua e të marrit, pra kostua e lekve që ata përpiqen të mbajnë konsumin për individët dhe biznesin në rastin e bizneseve, do thosha që e gjithë kjo ofertë monetare që thuhet shpesh në treg, në faktë është sa tregusi kësaj që ku orientojnë biznese dhe orientojnë pikërisht tek ky treg i cili nuk vjen më me ofertën monetare nga Banka e Shqipërisë, por vjen pikërisht nga oferta që jo vetëm nga ato që quhet para me çanta, por ato para që ekzistojnë në Shqipëri, pra si duhet të kemi të qartë një gjë që sado që të hyjnë para në mënyrë formale cash, ato nuk mundet do të mbysin tregun shqiptar. Kjo lloj paraje është një parë që ekziston prej kohës në mënyrë informale, por tashmë është aktivizuar për shkak edhe të disa politikave të caktuara, qoftë aspektit financiar, dhe tu do të thosha pjesën që Banka e Shqipërisë për gjykimin ton gëtë bënde një rikonsiderim të politikës lecivizacionore, pra të injekton të para më shumë në treg, në fakt fa kanë bërë. Dhe tani në përmjet qeverisë, bonove të qeverisë, kanë bërë politikën e shtëngimit sasior, pra kanë përhequr likuiditetet lekun, e cili në një farë mënyrë në statistika duke që është më pak, dhe një ofertë e munguar e lekut në krahasim e ofertë në euros, kuptohet që dhe kjo jep një farë ndikimi për të mbiqmuar leku, pra se ka të prishin e disbalancëve në disë dyre këtyre monedhe, pa ajo që ndodhë në aspektin e mënyrës se si duhet të jetë ekonomia është harmonizimi me atë politikë fiskale të Ministrisë Financave, e cila nuk po duhet të jetë e tillë që të japë efekte përkatëse, edhe pse ndiqen elementët caktuar të nxitjes së konsumit në përmjet mënyrës se si bëhen lehtësirat, në fakt ajo nuk përçohet asnjëherë për shkak se ashtu si që informaliteti ka ndihmuar dhe i jep një frymarrje të caktuar të pjesme asaj ekonomie që nevojitet të mbahet gjallë përmjet parasë informale, ashtu dhe tashmë po i kthehet kundra dhe tu është momenti që të luhet me të dy manovrat, qoftë lehtësimi inflacion, qoftë shtëngimi inflacion në mënyrë që të dalin në një jetë të mesme, të tillë që të ndikojnë në optimizimin e kërkesës për lekë më shumë se sa për euro. Zoti Meka, ndoshta tani e shtrojmë bisedën në një panoramë më të gjerë, edhe sigurisht në një këndvështrim krahasues. Në mediat ndërkombëtare, muajt e fundit ka pasur si titull kryesor shpesh herë falimentimin e disa bankave kryesore si në Amerikë, ashtu edhe në kontinentin e vjetër, në Europë. Ju nisë ta shpjegonit se pse po ndodhin të lëvizje, pse bankat amerikane dhe ato europiane duket se kanë mungesa likuiditeti, ndërkohë që në Shqipëri bankat duket se po e përballojnë më së miri krizën. Spari duhet themi se krahasimi funksional midis bankave në Shqipëri dhe atyre në Evropë ose në Shtetet Bashkuara të Amerikës duhet marr pak me rezerva ose me skonto për shkak të mjedisit ku ato operojnë. Çfarë do të them me këtë? Ideja është që aktiviteti bankar në Evropë dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës është më së miri i integruar në tregjet kapitaleve. Pra, bankat të tilla, pra bankat tregtare, kanë një aktivitet shumë të gjerë investuese dhe në tregjet kapitaleve, pra në bursa, aksione, obligacione, korporatave, sikundër dhe ato qeveritare. Ndërkohë që në Shqipëri një diçka e tillë nuk funksionon për pjesën e letrave me vlerë të kapitalit privat, pasi bankat në Shqipëri janë të detyruara të investojnë
po thua sekretisht në letra me vlerë qeverisë shqiptare dhe disa investime i kanë jashtë Shqipërisë. Përsa i përket aspekti që pse po vuajn bankat evropiane ose bankat amerikane, kjo ka të bëjë më shumë me vlerën e ulët ose më mirë themi me efektin zbritës ose ulës në vlerën e investimeve që shkaktojnë rritja e normave bazë të interesit, çka investimet e vjetra, pra në letra me vlerë afatgjata të qeverisë amerikane ose qeverive evropiane, i bën që aktivet e këtyre bankave, pra investimet e këtyre bankave në këto letra me vlerë të psojnë në treg vazhdimisht humbje ose ulje, dhe në një moment që klientët e bankës, pra depozitusit e bankës, perceptojnë rrezik, ato do të përpiqen dhe pak a shumë kjo është ajo që ka ndodhur në pak në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku depozitues të trembur për fatin e depozitave të tyre kanë rendur me vrap për të rrequr mbrapsh depozitat në bankat respektive tashmë të falimentuara amerikane, dhe këtyre bankave në krahun tjetër u është dashur që për të përballuar këtë fluks tërheqjes depozitash të shesin me humbje aktivet e tyre duke filluar gjendjen kritike ose dëshpëruese të tyre, çka në farë mënyrë pasaj i gjithë ekuacione ka hyrë në një rreth vicioz që patjetër në një pashmangshëm ka çuar në falimentim të tyre. Këtu duhet të theksuar edhe një fakt tjetër që klientët në, ose frika e klientëve për sigurinë e depozitave ka qenë akti final, pasi aktet e mëparshme kanë qenë pikrisht ajo që tha edhe zoti Qukutaj më pak më parë, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, termat e huave ose më mirë themi normat e interesave të huave kanë filluar të shtrëngohen fort. Pra ashtu si kundër është shtrëngtuar huaja në Shqipëri për individë e bizneset, ashtu është shtrëngtuar fort kredia edhe në Shtetet Bashkuara dhe në Evropë. Gjë që çfarë ka bërë? Ka bërë që këto individë ose bizneset të cilët deri dje e kishin shumë të thjeshtë financimin e kredive të tyre me kosto shumë të ulët, befas janë gjendur përballë kostove shumë të larta të financimit, gjë që çfarë ka bërë? I ka kthyer njerëzit dhe individët drejt parave të tyre. Pra, në vend që të shkojnë të marrin një hua në bank me interesa shumë të lira, njerëzit dhe individët ose më mirë themi bizneset kanë filluar të prekin kursimet e tyre për realizimin e këtyre investimeve. Në momentin që këto tërheqje masive të kursimeve dhe depozitave nuk janë më rastësore, por ndodhin për muaj të tërë, automatikisht këto banka janë të detyruara që të shesin një pjesë të aktiveve të tyre për të përmbushur nevojat për likuiditet ose ato vështirësitë e likuiditetit. Në momentin që bankat kanë gjithmonë dhe më shumë vështirësi për siguruar likuiditet pa humbje, dhe kur klienti shikon që banka nga muaj në muaj vetëm po humbet, atëherë ai fillon dhe e zë paniku dhe rend drejt bankës për të tërhequr tashmë jo një pjesë të kursimeve, por të gjitha kursimet. Në moment që këtu kemi një tash të quajtur rendje drejt bankës ose ajo që quhet bank run në anglisht, automatikisht banka nuk mund të përballojë më këto flukse dhe ka dy rrugë: o do hyn në borxh tek autoritetet monetare ose tek bankat e tjera për të kompensuar diferencën, pra humbjet dhe nevojën për likuiditet, ose do të shpallin falimentimin. Rruga më e shkurtër është pikërisht falimentimi, ose ajo që kanë zgjedhur aksionerët në Shtetet Bashkuara të Amerikës për bankat, por edhe regulatori, dhe rruga më e shkurtër është sigurisht që dhe me më pak dëme afatgjata në sistem, më është pikërisht rruga e falimentit. Kjo shpjegon pak a shumë në tema të përgjithshme, pasi analiza është shumë e thellë dhe shumë profesionale, unë mundova të kap disa elemente të thjeshtë dhe të kuptueshëm. Ndërkohë që në Shqipëri situata është krejt e ndryshme, për një fakt të thjeshtë që diferenciali i normave të interesit midis letrave me vlerë ku investojnë në bankat dhe kredive është relativisht e lartë, që do të thotë edhe nëse bankat në Shqipëri mund të kenë pësuar humbje
si paso je rivlerësimi të portofolit e investimet të tyre në letra me vlerë qeverisë shqiptare, që sigurisht janë me umbje një pjesë, pasi portofolit e afatgjata tashmë po të shiten në treg, duhet të shiten me umbje, ato kompensohen më smirin nga normat relativisht të larta të interesave të kredive. Dhe gjenë parasysh që kredit në Shqipëri kanë një diferencial shumë të lartë interesi me depozitat. Pra, më mirë të themi, marzhi i interesit neto në Shqipëri, pra që matë në terma thjesht diferencën midis interesave aktive dhe pasive, pra midis krahut marrë dhe krahut gjatë të bilancit, në Shqipëri është nga më të lartat në botë. Pra, bankat në Shqipëri kanë një normë shumë të lartë fitimit përsa i përket ardhurave që vinë nga interesat. Dhe me qënë se zbritëm nga bankat amerikane dhe këto europiane drejt bankave vëndin tonë dhe ju bët një parashtrim shumë të mirë dhe shumë profesionist. Në fakt, patëm mundësi që gjatë fjallës edhe pyetjes që unë i drejtova Zoti Gjokuta, i të ndaleshim, po themi edhe një degzim të këti argumentit tonë të bankat fitojnë dhe pyetja besoj e ndojë që i bëra Zoti Gjokuta ishte se ku përplasen bizneset edhe qytetarët për të marë para në mënyrë që biznesi tyre të lëvizi dhe duke se doli në sfond edhe çështja e tregut zi apo fajteve. Ka diçka kontradiktore në qasjen time, ju lutem ma shpjegoni, përse bankat fitojnë po ashtu dhe nga krahu tjetër duket se edhe fajtet po lulëzojnë. Si e lexoni ju? Natyrisht, bankat do të vazhdojnë të fitojnë pasi, thash, do të vazhdojnë të fitojnë thellë për shkak të diferencialit shumë të lartë të normave të interesit. Pra, bankat, me fjalë të thjeshta, bankat sigurojnë fondet me kosto shumë të lirë, pra masivisht në përmjet depozitave të klientëve shqiptarë, dhe i investojnë këto fonde me norma disa herë më të larta se sa normat e interesit që ato paguajnë për depozitat. Bankat në Shqipëri kanë një fat shumë të madh, së cilët fatkesisht nuk e kanë bankat e tjera, kryesisht Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe në Evropë, që financohen masivisht, pra krahu i djathtë i bilancit bankave shqiptare, është masivisht i financuar nga depozitat e klientëve, ndërkohë që ky nuk përbën në realitet kaq masiv në bankat e Bashkimit Evropian ose në bankat në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çka do thotë që bankat e Shqipërisë e kanë të vështirë të sigurojnë burime kaq të lira të financimit. Në Shqipëri, thash, bankat janë në shumë fat dhe ky fat po vazhdon që prej 1992-shit ku klientët shpërblejnë shumë pak për depozitat që ato lënë në banka. Dhe për fatin e keq të mënyrës se si është i ndërtuar dhe i zhvilluar i gjithë sistemi financiar shqiptar, konsumatorët shqiptar ose investitorët shqiptar i mungojnë alternativat e investimeve, pra përveç se ti çojnë bankë dhe ti mbyllë pra edhe me 0% interes, investitorët shqiptar nuk ka opsionet të tjera investime likuide, pra të tipit letra me vlerë të korporatave ose letra me vlerë private, të cila në i farë mënyre do mund të diversifikonin, po themi, burimet e financimit edhe të bankave. Pra, bankat shqiptare gjumin e bëjnë qetë, pra nuk kanë pasur dhe nuk kanë për momentin aktualisht asë një loj problemi në drejtim të sigurimit të burimeve financimit shumë të lira ose ekstremisht të lira, ndërko që nuk është e njëta situatë për bankat jashtë Shqipëris, ato duhet paguajnë më tepër për parat që ato marrin nga ato tregut, dhe ndërko që nga nga tjetër, për shkak të tregut shumë konkurus që ekziston në vëndet e zhvilluara, pra në Bashkimin Evropian, Shtetet Bashkuara, por edhe në vëndet të rajonit, bankat e kanë shumë të vështirë jashtë në raport në ndryshim nga banka shqiptare, që të vendosin norma shumë të lartë a interesi, ose të aplikojnë një diferencial shumë të lartë të midis depozitave dhe kredive. Pra, kosto e ndërmjetësimit është e shumë e ullët jashtë. Pra, normat e kredive dhe depozitave nuk janë kaq në nivele kaq të ndarë në Shqipëri. Këtu shtohet edhe një element tjetër, pra përveç konkurencës relativisht të dobët që ka Shqipëria, jo se nuk ka, por nuk është në ato nivellit ka sushme me vëndet e tjera dhe vëndet e zhvilluara, dhe mungesa e alternativat e tjera të investimit,
risku i të bërit biznes në Shqipëri është relativisht më i lartë se sa në vendet bashkimit evropian, shtetet bashkuara të Amerikës, madje edhe me vendet e rajonit. Mjafton klasifikimi i Shqipërisë, i cili është o po thuaj i barabartë o më poshtë se sa vendet e tjera të rajonit, për të kuptuar që kostot e të bërit biznes edhe nga ana e bankave është më lartë se sa e bankave në vendet e tjera të rajonit. Dhe automatikisht kjo do të përkthehet në një marzh rreziku ose ai që quhet primi i rrezikut më i lartë, relativisht më i lartë se sa ai që caktojnë, po themi, bankat në rajon në Evropë ose në shtetet të bashkuara të Amerikës. Pra, ky rrezik në një farë mënyre jo gjithmonë materializohet për bankë, por kjo shkon në fitimin e bankave, pasi nëse rreziku nuk do të materializohet, automatikisht ky marzh rreziku do të futet në xhep nga ana e bankave. Zoti Gjukutaj, nuk e di, ama konfirmoni, përse bankat janë më të rezervuara në ndonjën e kredive për bizneset, se sa për qytetarët? Është e vërtet kjo? Po, unë do doja të zgjeroja pak, pasi i preku të gjitha pak a shumë argumente të zoti Meta, por në një këndvështrim ndryshe nga ajo që ne kemi analizuar, do të thosha që gjumin e bankave të qetën e dikton pikërisht informaliteti, pra ndërsa bankat operojnë kryesisht në tregun formal, të themi të kreditimit, bankat jo formale, kreditusit e fajteve, janë me tregun informal dhe natyrshëm të dy nxjerrin përfitime pavarësisht se janë brenda të njëjtës ekonomi. Dhe nga ana tjetër, bankat në Shqipëri është e vërtet që duke ndjenë të kërcenuara pasi ka një parqasje të bankave në një treg oligopol, i cili kontrollon më së miri të gjithë volumin dhe nuk arrin dot deri më sot të kemi instrumente të tjera në tregun financiar, siç ndodh në shumë vende, fondet e investimeve dhe fondet të caktuara të cilat vërtet do të ishin konkurrente dhe do të shëndoshin tregun financiar që në shumë vite unë e konsideroj një treg që më shumë është anemik dhe nga ana tjetër nuk ndikon në atë që quhet zhvillimi ekonomik i qëndrueshëm i Shqipërisë, pasi Shqipëria ka biznese të vogla dhe mikro. 85% e bizneseve shqiptare nuk arrin do të përmbushin ato kritere që bankat e mëdhaja shqiptare, pavarësisht janë të mëdhaja për ne, jo të mëdhaja për botën, të arrin të nxjerrin të maksimalizojnë fitimet në një kohë të shkurtër dhe të rimarrin pa shumë rrisje, pra pa arritur ato borxhet e këqija. Dhe kjo shpjegohet me logjikën që ndërsa po të marrin për shembull modele të zhvillimit të tregut bankar, financiar në Gjermani, që kanë ato bankat e vogla, të cilat janë ato që janë përqyeset më të mira të injektimit edhe të dhënies dhe marrjes me bizneset e vogla, me individët, natyrshëm që ato kanë vlerësim më të mëdha dhe këtu fillon dhe pjesa sepse refuzohet nga tregu bankar një pjesë e mirë kërkesave nga individët dhe nga bizneset e vogla dhe të mesme, pasi rrisjet janë vërtet më dhaja, por ndërkohë ato janë të pashqetësuara përsa ko nuk përzihen me këtë lloj qasje ndaj biznesit. Dhe në këtë mes do të ishte vetë qeveria, vetë Banka e Shqipërisë, të cilat të politika fiskale dhe politikën monetare të nxisni një tjetër lloj ridimensionimi të tregut bankar, duke futur në loj në këtë mes edhe pjesën e buxheteve e bashkive. Për arsye se tregu nuk më mjafton të zgjerohet thjesht brenda këtu nivelit qendror. Bashkitë duhet të ishin lojtare të forta në momentin, jo të gjitha bashkitë, se ne kemi bashki që tashmë janë pran falimenti, por në momentin që do të ndjeshin të forta financiarisht siç janë bashkia e Tiranës dhe disa bashki përreth saj, për të filluar me bonot bashkiake dhe për të filluar pak a pak të zgjerohet tregu edhe me ato që janë kompanitë e fondeve të investimeve për pensione private, për fonde investimesh të ndryshme të cilat duke u ndërturur me atë që kanë transparencë më të lartë në treg, me nevojën e qeverisë për të kredituar dhe nga ana tjetër me tendencën për të mos qenë të varur nga euro, pasi gjithë kjo tregon një varësi të madhe nga euro dhe neve tashmë po e vuajmë pavarësisht se e keni thënë disa herë kush janë përfituesit e gjithë kësaj qasje momentale, ajo që do të ndodhi me ekonominë në momentin që nuk do të marrë kreditimin e durë, siç nuk po e merr, natyrshëm që nuk kemi as shtim të punës, pasi duhet të kemi shtim të punës, por kemi vende pune në një nivel anemik, pra 3% e shtimit të vendeve të punës nuk është as një tregus pozitiv për sa i përket një ekonomie e cila duhet të synonte drejt prodhimit dhe drejt zgjerimit të eksporteve. Në fakt,
të gjitha këto i po përmendim, po bëjmë diskutim, në fund të viteve, në fund të një dekade, ne kemi ngelur aty ku kemi qenë. Dhe nuk kemi bërë dot konkurs, jo vetëm për tregun financiar, por në përgjithësi për ekonominë, pasi gjithë qëllimi është që tregu bankar financoj ekonominë, që ekonomia të gjenerojë dhe pastaj të vijë zinxhiri, gjithë sistemi, dhe e gjitha kjo në momentin që nuk hapet tregu, dhe në kushtet kur ne kemi ende një treg të mbyllur i cili është shumë konservator dhe ka shumë pak ndryshim me dy dekada përpara, natyrisht që ne po flasim në një më shumë teorikisht sesa praktikisht, kur në fakt do të ishte ndryshme. Mirë, po megjithatë do të kemi mundësi që gjatë pjesës së dytë të shtjellohemi edhe pak më tepër, por po ashtu të flasim edhe për ndryshimet që po ndodhin në kursin e këmbimit valutor. Do t'ju lutesha që të më prisnit ndërkohë që ne shkëputemi për pak hapësirë publicitare. Emri i kthyer kështu në këtë pjesë të dytë më në ekonomi, po flasim sot për fitimin e bankave. Bankat duket se po fitojnë më tepër para nga rritja e normave të interesit. Në harkun kohor të muajve janar deri në mars, qytetarët e supermarketit shqiptar paguan më shumë për kreditet e tyre, duke derdhur në total gati 5 miliard lek më shumë në banka sesa vitin e shkuar vetëm për interesa. Kam një pyetje të fundit për zotin Meka, i cili vjen qëndroi në këtë komunikim të drejtë për drejtë me ne, dhe unë e falenderoj përpara se të kalojmë tek argumenti i dytë që lidhet me kursin e këmbimit valutor. Zoti Meka, niveli i kredive me probleme vijon që të mbetet i lartë në raport me totalin e huave, konkretisht në nivelin 5.15% mos gaboj për muajin mars. Çfarë treguesi është ky për bankat? Sigurisht tashi jemi në pozicion shumë komod për të folur, madje duket pa e pa zakont që niveli 5.15% konsiderohet i lartë, pasi me standarde ndërkombëtare ose në çonse bëjmë krahasim me bankat e vendeve zhvilluara, ato shkojnë diku në raportin 2 deri në 3% që konsiderohet niveli ulët ose i pa përfitshëm deri në 3%. Sigurisht mbi nivelin 3% deri në nivelin 6% sugjerohet që nuk ka ende probleme ose kredia me probleme nuk përbën, më mërëtemi, ndo një shqitësim kryesor për sistemin. Sigurisht, kur vihet nga një nivel më pak se 5%, gjdo rritje duhet fillojt përbën një loj angazhimi, ose me të duhet fillojt në bizet se ashtë të quajtura drita e verë, do se portokalli, e një shenjë kujdesi. Kjo është pashmangshmërisht e shpjegueshme në situatën në cilën ndodhemi, ku rritja e fortë e normave të interesit në ekonomi, dhe sigurisht pasqyrimi më i hershëm i tyre, jo vetëm për kredite e reja, por edhe për kredite ekzistuese të cilat janë ri përshtatur me normat e reja të larta të interesit, në mënyrë të pashmangshme, do të krijoj, më mërëtemi, një grup klientësh të cilët për arsye objektive ose subjektive do të kenë të pamundur që ti përgjigjen, më mërëtemi, kësaj ti nivelit të rritur të kësit kredis në muaj, dhe duket pra gjasat janë që nëse do të vazhdoj ky rritëm i rritës në nëmës bas interesit ose i rritës e kostës përgjishme të kredis ose mbajtjes në të nivelit lata të kostës mesatare të kredizonjes, në mënyrë pashmangshme do të kemi, më mirë themi, rritje ndoshta graduale, jo kaq fort, të kredive të shqian sistem. Një argument tjetër është, ajo që përmend edhe në fillim të emision nga zoti Qukutaj, që kemi duke pasur një frenim relativ të ritmit të rritjes kredive, pra të totalit portofolit kredit, automatikisht emrusi, pasi do kemi parasysh se kredit të e këqia, ose raporti i kredive të këqia dhe si një pjesëtimi thjesht me disë totalit kredive me probleme për të gjitha klasat, pra për të 5 klasat, me totalin e portofolit kredis. Pra, nëse ritmi i rritjes kredive me probleme është më i lartë se sa ritmi i rritjes në përgjithësi të totalit portofolit kredis, automatikisht fillon dhe seksohet, ose fillon rritet, më mërëtemi, tregusi i kredive të këqia. Por nëse ritmi i rritjes së kredive i total kredive në sistem është më i lartë se sa ritmi i rritjes së kredive të këqija, ky tregus fillon të zbret dhe fillon të fsheh ndoshta edhe probleme të mundshme që mund të ketë me klientët e bankave. Natyrisht situata të tilla ku normat e interesit
fillojnë dhe rriten fort, shërben edhe si një lloj testi për të kuptuar cilësinë e kredidhënies. Pasi duke qenë kushte më të shtrënguar, supozohet që banka do vijojnë të zgjedhin klient gjithmonë dhe më cilësor dhe më të fortë për të përballuar kushtet e reja të shtrënguara të bankave, por ndërkohë klientët më pak cilësor ose ato që janë në kufijtë e pagesës, më mirë themi, të kësteve të kredive, me rritjen e normës të interesit, ata shumë shpejt mund të kalojnë në klientë të fqinj, pra në farë mënyrë, situatat të tira shërben edhe si një test për cilësinë e kredive që janë dhënë në të kaluarën. Po, pasi, profesor, ju kërkoj shumë ndjesë për ndërprerjen, do duhet ju bëja një pyetje këtu meqense jemi tek klientët. Fitimi i bankave, meqense vjen nga normat e interesit, është një kosto për qytetarët dhe për ta vijuar argumentin? Nëse po, do të thonë që relacioni kredive me normën e interesit nuk përbën vetëm korrigjim, por rrit kështu edhe margjin e fitimit për një palë. Dhe në këtë rast pyetja që shtrohet është, a duhet të ndërhyjë Banka e Shqipërisë? Pa tjetër që rritja e normës interesit në i fanë mirë bën një lojë në rish përndarje të parave në ekonomi, por argumenti është, unë nuk gjej argument se duhet të ndërhyjë Banka e Shqipërisë në përcaktimin e normave të interesit në treg, ajo përcakton nivelin minimal të interesit në lek, sepse atë ka në dorë Banka e Shqipërisë, euro nëse dollarin e kanë autoritetet të tjera. Në qoftë se do të kërkohet, se ndoshta mund të kërkohet edhe nga individet, investitorët, biznesi që të ndërhyhet nga Banka e Shqipërisë për të kufizuar ritmin e rritjes së fitimit. Në qoftë se do të kërkohet Banka e Shqipërisë një gjë e tillë, atëherë unë kam plotësisht të drejtë, unë, qytetarë dhe gjithkush, që t'i kërkoj llogari qeverisë që të më ulë mua tatimin, të vëshën tatimin të ardhurat personale. Pasi, për shembull, qeveria pa bërë asgjë, 10, ka fituar 100 miliona euro, më tepër, nga të gjithë ne, pra ka futur dorën në xhepin ton, shumë thellë, në të gjitha llojet e xhepave, duke na marrë të vësh 20% për çmimet e ushqimeve të rritura 30 ose 40%. Pra, i ka kërkuar njëri llogari qeverisë që të marrë masa, që të na fusin më pak duart në xhep, në përmjet aplikimit të vëshës ose tacimit me të ardhurat personale, nëse qeveria do të bëjë një lëvizje të tillë, atëherë mund të flasim prapë. Po sa kohë ose çmimet karburanteve që vazhdojnë rrinë në mënyra abuzive për një kohë gjatë kanë ndetur shumë më lart se sa niveli i që duhet rrinte, qëndronte pikrisht i lartë për këtë arsye, pasi qeverisë nuk i interesonte zbritja e çmimit karburante sepse arkonte të vëshën 20% vjen shmim të rritur. Të një të gjë, bëm qeveria dhe me çdo produkt tjetër që i intereson rritja e vazhdushme e çmime ose mbajtja në nivellet lata, pasi arkton më shumë të ardhura. Pra, argumenti është ky. Pra, sa ko nuk mund të kërkojmë qeverisë që të përshtas politikën e saj fiskale në përputhje me nivelin e inflacionit, si mund të kërkohet një tregu privat, banka Shqipëri janë gjitha private, që të regulojnë çmimet e tyre. Ajo që mund të shikohet dhe ka dhënë për shikuar në tregun bankar, është niveli i konkurencës. Pra që tregu mos jetë oligopolistik, do tjetë sa më afër konkurencës, pamarsisht modelit bankingut që ndiqet në Shqipëri. Këtë detyrë ka Banka e Shqipërisë, pa të siguroj një mjedis konkurus mjedis banka, pasi do tjetë konkurenca vetë, ajo që do të kushtëzoj rënin e normave ose rënin e çmimeve të ndërmjetësimit. Por edhe këtu roli i Bankës Shqipërisë është i detyruar tjetë i kufizuar, pasi Banka e Shqipërisë monitoron, licenson, regulon dhe mëshyrë vetëm tregun bankar, dhe jo atë, jo bankar. E qartë. Tu i takon qeverisë, regulatorëve dhe marsit, parlamentit, që kur miratojnë ato digjet në parlament, duhet pa tjetët që i kushtoj një rëndësi shumë të madhe mendimit ekspert, që s'pytë të fare, mendimi ekspert, po fare zero, në drejtim të sigurimit të një
konkurencë efikase në treg, pasi vetëm sigurimi i konkurencës ndër sektoriale dhe brenda sektorëve, kryesisht në sistemin financiar, përbën garancinë më të fortë për të siguruar çfarë? Një kosto të lirë ndërmjetësimi për qytetarët. Pasi nga rritja e kostove të ndërmjetësimit, ato do të përkthehen në më shumë fitime për pak operator në treg, siç po flasim në rastin tonë. Bankat, por kosto që paguhet masivisht nga të gjithë qytetarët shqiptarë, që për një arsye ose tjetër kanë lidhje me një ose disa banka për sa i përket aspektit më mirë themi të huaj. Më lejoni të jap tani një tjetër drejtim bisedës së bashku. Juftoj sigurisht ju, zotin Gjokuta, apo edhe publikun që ndjekim së bashku një material për sa i përket qarkullimit të euros, se ne do të qëndrojmë dhe pak minuta tek ky argument. Plot 8 miliard euro janë futur dhe këmbyrën ekonominë shqiptare gjatë vitit 2022, duke arritur një nivel historik për nisë monedës europiane në treg, e që në emisioni Kronos në MSN, i cili ka zbuluar se nga këto para rreth 1 miliard euro janë të pajustifikuara. Ndjekim deri kthe. Qarkullimi i monedës euro në tregun shqiptar ka arritur rekorde historike. Kronos ka arritur të siguroj të dhëna zyrtare të Bankës së Shqipërisë mbi sasinë e monedës euro të këmbyer ndër vite, të cilat tregojnë se fluksi i euros vitin e kaluar u rrit me 30% nga 23% gjatë periudhës nga prilli i vitit 2022 deri në prill të vitit 2023. Në tregun e këmbimit valutor, ventas të sistemit bankar dhe zyrave të këmbimit janë konvertuar 7.9 miliard euro për gjithë vitin 2022 dhe nga prilli i vitit të shkuar janë këmbyer 3.7 miliard euro. Vetëm në 4 muajt e parë të vitit, vlera euro se këmbyer është 2.432 miliard euro, 186 milion më e lartë se një vit më parë. Rritja e sasisë në qarkullim gjatë viteve të fundit të monedës euro është më e lartë se progresioni i rritjes ekonomike apo trendit natural të rritjes së saj. Të dhënat e siguruara nga Kronos tregojnë se në vitin 2022 kanë qarkulluar në treg 2.266 miliard euro më shumë se në vitin 2021, në një kohë që trendi historik i rritjes së qarkullimit të kësaj monede varion nga 50 milion deri në 100 milion euro në vit. Nëse ne u referohemi statistika e zyrtare të import-eksportit, më rezulton kemi pas një rritje të tillë në shifrat tjera galopante, pra 30% për vitin 2022, apo në 3 mujnore të parë të vitin 2023. Në të gjithë të indikator, nëse ne analizojmë pak të 2-3 vitet e fundit, kemi një rritje e cila shkon nga 5-10%, pas një herë nuk shkon në 30%. Frika dhe pasiguria mbi çmimin e lekut gjatë sezonit turistik dhe pas zgjedhjeve ka shqetësuar shumë prodhuesit dhe eksportuesit, që po pësojnë humbje nga zhvlerësimi i valutës. Sektori manufaktura ka nga 20 dhe 21 milion euro humbje. Por, nuk po marrim atë. Për 3 muaj. Për 3 muaj. Po të marrim kursin që ishte në dhjetor, që ishte kul me fjalë vlera me ullë dhe e këmbimit të euros, që shkoj 114 lek në dhjetor, po të krasoj me tani, përsëri humbja është e madhe, është 8 milion e ca euro. Nuk lidhet vetëm me remitantët apo me të ardhurat që vinë nga turistët, pasi ato janë në pikat minimale tani, pra Shqipëria gati 53% të gjithë turistëve i qarkullon nga muaj qershor deri në muaj gusht, fund gushtit. Nga të gjitha këto para që kanë qarkulluar në tregun vendas, 607 milion euro mbeten të paqarta se nga cilat kanale kanë hyrë në treg. Kjo sasi euro është përbën 5.2% të prodhimit kombëtar të vendit. Bota e krimit në fushat elektorale bëhet prezente, kryesisht për 2-3 ditët e fundit. Pra aty ku fillojnë pagesat. Pagesat nuk bëhen para një muaj nga dita e zgjedhjeve. Pagesat bëhen në momentin e fundit, 3 ditët e fundit. Dhe luhatja kryesisht duket në ditët e fundit para zgjedhjeve dhe duket në javën mbas zgjedhjeve. Për Bankën e Shqipërisë arsyet e rënjes së euros lidhen me faktor të ekonomisë formale. Rritja ofertës së euros sipas Bankës Qendrore ka ardhur për disa arsye. Eksportet janë rritur dhe kanë sjellë flukse më të mëdha të euros, po ashtu edhe të ardhurat nga turizmi, dërgesat e emigrantëve dhe investimet e huaja direkte.
Ishte ky materiali, zëri Gjokutaj, gati 1 miliard euro të pa justifikuara, shtuar këtu edhe panoramën se në vitin 2021 në tregun e këmbimit valutor vendas janë këmbyer 99 milion pound dhe vitin e shkuar 114 milion, krahasuar me mesatarin historik të flukseve të këmbimit kësaj monede, rritja është me 40% duke shënuar ritmin më të lartë të rritjes ndaj të gjithë valutave të konvertuara në treg. Cilët janë faktorët formal dhe informal të këtij treguesi? Sigurisht për të ndalur kështu si pjesë e dytë, nëse më jepni një koment për shifrën e pa deklaruar. Në fakt, shifra për mendimin tonë është më shumë se sa kaj pra fjallë që bje gati 10% e asaj që i me përmëtët në kroni. Neve kemi bërë një analizë bazuar me ato tre element që më së shumë të janë grupuar tani, ku të parat janë fluksi investimeve të huaja, e dyta është bilanci tregtar eksport. Import dhe pjesa e remitanca e por jo vetëm ato janë dhe faktor që ndikojnë bazuar me hyrjet e daljet ku këtu këtë dhe i formalitetit, ka të pjesë e remitanca. Përsa i përket pjesës investimeve të huaja, të cilën unë ndoqa me vëmendje dhe analizën që ishte bërë për këtë emisionin Kronos, në vetë vete do thosha që nëse i analizojmë një për një vendet nga të cilat vinë para si investitor, në fakt mbi 50% në një mesatare vjetore, pasi kjo luhatë nga 20 deri 70% si pas 3 mujorve, vinë nga vënde që nuk janë të zonës euro fare, pra janë nga vënde që do thosha këtu përfshien të vendet të moneda të ndryshme. Ndërko, vetë investimit e huaj ka një 34.7% apo 35% bota rumbla, osim nga kompani Guas, ka po nga vende që nuk u dihet origjina të ardhëve këtyre, pavarësi se ato në Shqipëri a regjistruar me një përfaqësues ligjor si pas nismës fundit qeverisë për transparencë, por në themelin e tyre apo në burimin e tyre këto të ardhëra e kanë anonimat dhe kjo është një njollë e zezë në investimet e huaja shqiptare të zënë një nivel kaq të lartë të 35% të cilat janë pa autor. Dhe në këtë mes ne gjykojmë që investimet e huaja nuk se ndikojnë kaq fort në ato që thuhet fluksi i hyrje, pasi edhe ky fluks nuk se hyn më një herë dhe ndikimet i jep sipas perceptimit të sektorëve ku hyn. Pra, nëse shumti ato janë adresuar për sa i përket pasurisë valueshme si thuhet në raportet zyrtare, janë adresuar në sektorin e industrisë nxehtëse dhe këtu futim dhe energjetikën në tërsinë e saj. Sektori i tregut financiar, ku më së shumti kemi ato bashkimet bankare apo operatorët të telefonik, ku data futen të kjo lloj qasje shërbimeve, dhe të gjitha këto ka ndodhur në momente të ndryshme të historisë kurseve të këmbimit të vitit dhe natyrshëm që nuk e ka dhënë atë ndikim më herë. Pra, nuk është fluksi do të thosha i investimeve të huaja ai që bën dallimin apo ka rritur dhe si themi atë që quhet bilanci pagesave apo llogaris korrente. Nga ana tjetër, nëse marrim bilancin tregtar eksport importe, në fakt kemi një ngushtim të diferencës midis importeve dhe eksporteve, por kemi një rritje të madhe të importeve, e cila duhet përkthehej në një nënçmim të lekut dhe në një nënçmim të euros, gjë e cila nuk ka ndodhur dhe këtu kemi të bëjmë sa me fenomenin e ekonomisë informale i cili nuk përkthehet në ulje çmimesh për sa i përket euro të ulët për importuesit, dhe nga ana tjetër eksportuesit të cilët natyrshëm që shprehen të disavorizuar, por në disa tregus po ti për hatë të vërtetës, nëse shikojmë nivelin krahasues midis importeve dhe eksporteve për tekstile dhe kuc, në fakt kemi një suficit, pra kemi më shumë eksporte se sa importe, po kështu dhe për sa i përket lëndëve djegëse dhe energjetikës. Pra këto janë dy sektorët ku eksporti është më shumë se sa importi. Gjithmonë për tremujorin e parë, por me një tendencë të tillë pozitive edhe në vitin 2022. Dhe në gjithë këtë kuptohet që edhe argumenti formal i bilancit tregtar apo i rritjes së eksporteve është një argument i cili zbëhet për sa i përket pjesës aritmetikës së treguesve. Për sa i përket elementit të prurjeve nga turistët, në fakt dhe ajo është sezonale dhe neve kemi ndjerë në ato vite që ka qenë natyrshëm dhe pastrimi parave në kuotat normale të tij. Edhe pra nuk ka dalë nga shtrati, si themi, pastrimi parave. Edhe hyrje turizme ka ndodhur një rënje e euros, por jo në mënyrë të tillë. Ajo që ndodh është që turizmi në vetvete ka alibi brenda, pra arsye se
aq para sa hynë nga turizmi rreth 1 miliard euro, në pak dalin 1.2 miliard euro nga shqiptarët, të cilat me një ditë në tretë operojnë dhe i çojnë paratë jashtë, dhe kjo është një çasje që në një analizë më të detajuar ndoshta pritet ta bëj qoftë Banka e Shqipërisë, qoftë Ministri i Financave në aspektin e justifikimit të llogarisë korrente. Dhe nga ana tjetër, emitancat, të cilat po përdoren si element i tillë që thuhet që kanë bërë atë bumin e madh, në fakt 70 milionë euro diferencë në raport me vitin 2021 nuk janë asgjë për tregun shqiptar dhe nuk mund të ta përmbysin. Aq më tepër që remitancat vijnë të tilla që shkojnë jo të gjitha për konsum, një pjesë shkojnë në depozita bankare, një pjesë shkojnë në rruen në gjendje keshi dhe nuk mundet të ndikojnë kaq masivisht në euro, aq më tepër që ato nuk vijnë gjitha në euro. Pra, gjitha këto që po flasim, edhe me bilancin tregtar, edhe me remitancat, edhe me turizmin, edhe me pjesën që tamë të investimit tuaja, maksimumi deri në nivelin 70%, 75% vinë, po të marrë katë të fenomeno bashkë në euro. Pastaj pjesa tjetër vjen më ndryshme. Pra, thëmë ndryshe, e gjitha... Po, thëmë ndryshe, cila është arsyeja, po, që kemi gati 1 miliard euro të pajustifikuara. Po. Këto janë arsye të themi të përmendura formale që janë dhe në relacionin e Bankës së Shqipërisë për sa i përket qoftë politikës monetare, qoftë ecurisë së ekonomisë vendit. Ajo që është jo normale, jo natyrale, është momenti kur ndërtimi, pasuritë e paluajtshme vazhdojnë të mos jenë të shqetësuara në aspektin e zhvillimit të tyre, madje përdoret si një element ku thuhet që rritja ekonomike erdhi prej ndërtimit, dhe një pjesë prej industrisë përpunuese për punën e energjisë. Dhe kjo do të thotë që kreditimi është shtrëngtuar, ndërtimi vazhdon zhvillohet dhe natyrisht këtë kjo nuk është një rregull funksional në një ekonomi e cila bazohet mbi një treg të hapur, mbi një treg i cili kontrollohet dhe monitorohet dhe ku informaliteti të jetë i ulët. Natyrisht që këtu është pjesa e kreditimit të parash informale e cila nuk ka zhvilluar ndërtimin nëpërmjet fondeve, se ndërtimi do zhvillohet ose nga fondet e buxhetit, për sa i përket ndërtimit infrastrukturor, ose ndërtimet civile nga fondet e bizneseve. Bizneset vetvete nuk kanë shpërndarë dividend të tillë që të jetë kuptosh që kanë ruajtur fitime të tilla kaq të mëdha dhe të kenë të investuara. Dhe natyrshëm, nëpërmjet gjithë analizave deduktive, gati 25-30% e atyre çfarë financohet ndërtimi rezultojnë para të pajustifikuara, të cilat në aspektin ton janë pikërisht ato para që në llogaritën e përgjithshme mungojnë. Jam në minutën e fundit, doja një koment edhe nga profesor Meka. Profesor, keni ju një koment për kronikën, materialin e përgatitur? Po. Po, unë nuk do t'i heqë asnjë pjesë asaj që zoti Gjokuta me drejtë i shtroi përpara, madje duke debatuar edhe më mirë themi qëndrimet dhe versionet zyrtare, është kështu siç thot zoti Gjokuta. Ajo që unë do shtoja që në një farë mënyrë anash kalohet në përgjithësi, ndoshta edhe nga ekspertët, është fakti që për balë të fluksi të shtuar, po themit paras informale, problematika në Shqipëri nuk do ishte kaq e madhe, pra pavarësisht këtij fluksi të rritur, në më themit paras informale, nuk do ishte kaq e madhe nëse do kishim një qarkullim më të madh monedhës lek në ekonomi. Problemi i rënjes drastike të euros, pra gjatë dy viteve, pra 2022 dhe 2023, ka të bëjë kryesisht me të kurjen e fort të qarkullimit lekut në ekonomi. Ai që qarkullon më shumë lek masivisht në tregun shqiptar është shteti shqiptar, qeveria shqiptare nëpërmjet investimeve, fondeve, sepse qeveria shqiptare në Shqipëri punon me lek. Të ardhurat i vjen në lek e kështu me radhë. Dhe sekondër paga pagesa e investimeve si bën në lek. Ndërkohë që ajo që vjet re, për fat keq, është që qarkullimi në ekonominë e brendshme nga ana e sektorit privat të lekut shqiptar është në nivele shumë të ulta. Kjo është tregon pikërisht atë ngërç të madh që ka, pra qarkullon euro, qarkullon në vetëm sasi të madhe, por edhe me shpejtësi të madhe. Ndërkohë në leku shqiptar qarkullon jo vetëm me sasi të vogël, por edhe me shpejtësi më të vogël. Pasi përveç qeverisë ka dhe një problem shumë të madh ekonomia shqiptare që pjesa dërmuese e fondeve masive në lek qarkullojnë vetëm në 4-5 duar. Pra në 4-5 duar të mëdha, të cilat për arsye objektive dhe subjektive sigurisht
qarkullojnë para vetëm brënda për brënda duke mos e difuzuar ose kapilarizuar deri në klientin dhe konsumatorin e poshtëm. Duke i bashkuar të dy këto element, rritjen e relative të ofertës së euros, karancin në kanale formale dhe informale, por duke ullur fort qarkullimin e lekut në ekonomi, pasojë do të jenë të tilla. Madje duhet të përgatitemi për efekte edhe më të forta, pasi përballë do kemi sezonin e verës, ku sigurisht edhe për arsye psikologjike, efekti do jetë më i fortë në forcim të lekut në raport me euron ose monetat e tjera. Do doja ta mbyllim kështu. Profesor, shumë kënaqësi, zot Gjokutaj, shumë kënaqësi që ishit me mua. Kemi mbritur në fund Mocionu Ekonomia edhe për këtë javë. Ju falenderoj gjithve për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.